jemi në moment mendoj pozitiv, atë të hedhjes se një hapi tjetër drejt të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, që do të ishte sukses shumë i madh për gjithë qytetarët tanë. Vetëm 2 ditë më parë, Kuvendi miratoi një rezolutë të përbashkët të gjithë forcave politike në mbështetje të dhënies statusit të kandidat për Shqipërinë nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian, që tregoi se pavarësisht nga diferencat, pavarësisht nga debatet që ju shikonin në media herë pas here, përsëri në momente të rëndësishme mbizotron fryma e përgjegjësisë për bashkët, rekomandimi i Komisionit Evropian për Këshillin e Ministrave të vendeve anëtare është pozitiv, edhe sot është publikuar një mesazh i Komisionerit për zgjerimin Stefan Fyre drejtuar gjithë vendeve anëtare për të mbështetur dhënien e statusit vendit të kandidat. Dhe shpresojmë edhe besojmë se kjo gjë do ndodhi, po duhet të kemi parasysh që nuk kemi të bëjmë thjesht me një votim me shumicë pakicë siç ndodh në parlamentin ton, por kjo kërkon një konsensus dhe një vot pro nga gjitha vendet anëtare. Do të mjaftonte edhe një hezitim, qoftë edhe i një vendi vetëm, sado modest që ai të jetë, që kjo gjë të mos ndodhte, por nuk ka asnjë arsye që Shqipëria të mos e fitoj stasin e vëndit kandidat në muajnë dhjetor për para kryshlindjeve dhe vitit të ri.